Oj non, u bo dritë. A je gjallë moj non? Po gjallë, no, gjallë. Po çfarë hajre që jam gjallë. E hala s'ta ka lyp dorën për martesë kërkush bija eme? Jo, non. Kush e do një vajzë që nuk del kurrë prej katunit, që punon me thasë, që nuk e ka asnjë libër që me lexu mbrëmje. Kur je gëzu ma s'shumti, non? Kur jam gëzu ma s'shumti? E, moj bija jem. Ma s'shumti jam gëzu ty, kur të kom pa tu kesh me një copë bukë të nxehtë. Kur i ke pas Pantollat e qkym e nuk ke dasht me i ndrru edhe kur ke thonë boll mirë jena nonë boll mirë. A pe sheh bre nanë qysh jena tu sill krejt rreth vujtjes. Veç dhetë euro për trupin tënd, për njerëzit e tua, për gjithë atë lodhje. Eh, realiteti. Nëse don mos me dek hundë. Duhet m'u lodhë qështu, e nesër apet me shku. Unë po të thom çu shko në qytet. Ndërtoje veten. Puno. Me pa botën. Aj non, po më tut qyteti. Se kom pa qika që jon shku në rrugë pa kthim. Qysh jo? Unë e mes këto me plakën që s'mundet as kryt me çu, e me jetën që nuk e kom zgjedh. Na krejt nuk jena zgjedh. E veç dallimi është që unë po munona me bo diçka, e ti rrin tënë ditën n'telefon. Çu pije pak supë. S'kom kohë me të ngu të natën. Kom me këqyr një serial. Nuk jam. Zana, e paske pas buzëqeshjen e ëmbël. Po deshe me pi kafe nesër në darkë, hajde t'çoj vetë në shpi. E di që nuk kena folë shumë për babën tënd. Po, po më duket që vallai më ka ardhë funi. E tash është koha me të kallzu diçka për babën tënd që ti nuk e ke ditë. E, o kanë burrë i drejtë. O kanë njeri me zemër të madhe. E nuk ka pas kush e mat atë zemër. Ka shku në luftë prej shpisë. Pa e kthy kryt përmas. Edhe kurrë ma prej asaj dite nuk o kthy ma. Se s'pat kush me të kallzu bi. Se Zana u kanë shumë e vogël. E ti je kanë hala n'djep. Edhe shoqnia e tij. Edhe ata që betohen shokë të luftës, nuk u kthyn kurrë me na pa, as për një kafe, as për një qyshje, e as për një ngushllim, kur ai u shu si qiri. Po pse, nonë? Pse e harrun? Se ja patën frikën, qika jem. Se baba jot kurrë nuk u shit. Kurrë nuk u ul karrikën e ministrave. Baba jot nuk pranoi me bo kompromis me gjakun e shokëve. Nejti i ndershëm deri në varr. Qit letër e ka lanë për ju. Merre qika jem dhe lexoje. Qysh? Ajo? Nona u qetësu. Dje në darkë. Si një fmi i vogël. S'ja dola. U largova m'ja ble jetën. Kur u ktheva, m'priti e vdekme. E unë e kom dasht m'ja ble një verë ma të mirë. E s'i solla asnjë ditë pa dhimbje. Mos e shitni shpirtin. Mos e shkelni rrugën tame. Bëni ma shumë. Bëni ma mirë.